Lidhja demokratike e Kosovës edhe sot ka vazhduar me dhënien e sqarimeve lidhur me disa akuza që dy ditë më parë i ngriti në kuvend i pari i Ferizajt Agimaliu. Kësaj radhe për një projekt të organizatës jo qeveritare Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve në vlerë për 30.000 euro, projekt ky që sipas pushtetit duke është realizuar e që duhet paguar. Gjatë një konference për medije, ish drejtori i Drejtorisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Borim Karameta ka thënë se bëhet fjalë për një projekt humanitar i cili në fokus ka pasur përmirësimin e kushteve të banimit të banorëve të komuniteteve në komunën e Ferizajt. Ka shtuar sekretari Aliu qëllimshëm ka manipuluar këtë fakt të marrëveshjes për dhe datën e kësaj marrëveshje, madje ka dhënë edhe disa emra të personave që kanë përfituar nga ky projekt. Kjo marrëveshje ka të bëjë me përmirësimin e kushteve të jetesës dhe të banimit të komunitetit minoritar ekskluzivisht për komunën e Ferizajt, dhe jo siç me qëllim u mundua të kamufloj objektivin e kësaj marrëveshje të manipulonte duke cituar këtë marrëveshje gabimisht. Dhe ne nuk mund të besojmë që ka qenë ndonjë hamendje, po është bërë e qëllimshme. Nga kryetari u tha që kjo marrëveshje është bërë për ndërtimin e shtëpive për komuna tjera, konkretisht për komunën e Vushtrisë, Fushë-Kosovës, Lipjanit dhe Prizrenit, duke cituar pjesën e marrëveshjes e cila flet për përvojën e ngjashme të kësaj organizate e cila ka implementuar këtë projekt në këto komuna në vitin 2012, 2013, 2014, 2015 dhe 2016. Dhe nuk është për të besuar se Zoti Aliu këtë gabim e bëri nga huxha. Këtu kemi edhe numrin dhe emrat e familjeve të cilat kanë përfituar nga kjo marrëveshje. Dhe atë në fshatin Dubrav kanë përfituar 11 familje, Nebe Gjaferi, Nuset Bajrami, Ramadan Kryziu, Afrim Miftari, Erxhan Danqi, Ismail Miftari, Femik Guci, Malish Guci, Borem Hasani, Halil Dema dhe Refik Guliqi. Ndryshe në seancën e kuvendit, kryetari i Ferizajt Agimaliu ka bërë të ditur se ky memorandum bashkëpunimi ka paraqitur ndërtimin e disa shtëpive për këto komunitete në komuna tjera të Kosovës, por jo edhe në Ferizaj. Kemi kontrat mes komunës Ferizajt dhe organizatës së qeveritare Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptianëve. Së fundi, me 6/12/2017, pas përfundimit të zgjedhjeve, në fakt, vetëm 2 javë para se dorëzohet pushtetit, është thënë se duhet të bartën të obligime. Vlera është 30.000 euro. Nuk është problemi të bartën fundi a fundit, këto para, por me thëni ju të ndëruar në të artë kuvendit, edhe shtetarët Ferizajt. Unë, Agim Alio, si një kërëtarë para prak, e kemi titullin e punës kërëtarë i komunës Ferizajt, apo kërëtarë i komunës Lipjanit, komunës Vushtrisë, komunës Fushë-Kosovës, komunës Prizrenit, sepse ky projekt parashet që të ndërtojnë shtëpi atje. Ju lutem, ne kemi edhe tash të trashëguara, me vjetra shtëpi të papërfunduara sociale. Ndërsa kemi nënshkruar memorandume për komunën e Lipjanit, Vushtrisë, Fushë-Kosovës, Prizrenit e gjithë. Dega LDK-s po konsideron se në këtë rast, sikurse në rastin e stadiumit, po manipulohen faktet dhe se para qytetarëve po pasqyrohen të pavërtetat. Madje ish drejtori Karameta ka shtuar se ende nuk po shihet ndonjë efekt pozitiv i pushtetit, teksa ka shtuar se kryetari po sillet si një shpëtimtar i qytetit. Kryetari aktual me qëllim po tenton të ndryshoj faktet për të manipuluar kuvendin dhe Republikën duke orvatur që në vazhdimsi të paraqes vetën si një farë viktimin nga qeverisa e kaluar dhe vetëm kjo është mesia për dhe shpëtimtari për qytetin dhe qytetarët e Ferizaj. Ky, ju si që dini edhe nga konferencë e kaluar, ky nuk është manipulimi i vetëm me faktet, por si që manipuloj edhe me qytet, me stadionin e futbolit për qytetin tonë. Për me tepër në kabinetin e kryetarit të Ferizajt kanë dhënë fakte shtesë,
Bazuar në këto fakte, shihet se në preambull në kësaj marrëveshje bie në sy një shkresë ish drejtorit të infrastrukturës e lëshuar me 6 dhjetor të vitit 2017, ku i kërkohet ekzekutivit që të bëjë pagesën për projektin që sipas tyre asnjëherë nuk ka përfunduar, si dhe të kushtet e përgjithshme të marrëveshjes kanë sjellur dëshmi për punën që kjo organizat i ka kryer në disa komuna tjera të Kosovës. Sidoqoftë, këto përplasje e debate do të vazhdojnë, mirëpo të dyja palët pajtohen se përgjegjësia eventuale për mospunë apo shpifje duhet adresuar tek organet e drejtësisë.